Presidenti i vendit Stevo Pendarovski beson se në mbledhje në ardhshme të liderve që do të mbahet të hënën në shanset për marveshje për tatën për mbajtjen e zgjedhjeve parlamentare janë 50-50. Nga kabineti i presidentit Pendarovski njoftojnë se pas komunikimit me përfajsuesit e partive politike. është planifikuar që takimi i radhës me liderët e partive politike të mbahet ditën e partë e javës që vjenë, gjithësishtë të, të hënën në orën 12. Tem diskutimi do të jetë mbajtja eventuale e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare. Qëllimi është të arrihet konsensus edhe ai siç tha është vetëm një ndërmjetësues në këtë proces. Qëndrimet e liderëve politikë lidhur me datën e zgjedhjeve sipas kreut të shtetit janë shumë të ndryshme. Dallimet janë më të mëdha se një muaj, tha shefi i shtetit, i cili shtoi se me siguri zgjedhjet do të jenë në periudhën e verës. Probleme do tjetë nëse liderët nuk arin marveshje për datën e zgjedhjeve parlamentare dhe nëse kthehemi në kjeveri politike. Nuk kemi kuvent, ndërsa kjo me siguri i komplikon të gjitha punët në sfera njuridike, tha presidenti. Në fjalimin pas seancës e këshilit të sigurisi pyetur për mendimin e Komisionit Shtetror të Zgjedhjeve lidhur me zgjedhjet, Penderovski tha se Komisioni nuk është kompetent të tregoj kur mund të ketë zgjedhje. Komisioni shtetror zgjedhor nuk është i autorizuar të thotë se kur mund të ketë zgjedhje. Nëse politikanët të thonë se do të ketë, ata do të dërgojnë atë brenda kornizës ligjore. Tani kemi një korniz ligjore nëse më temi ratohet e re, ata do të respektojnë atë. Deklaroj presidenti Stevo Pendarovski pas seancës anëzës e kshilit të siguris, duke ju përgjigjur rëpyetjes për për së gazetarit nëse u diskutua në përgatitje të rethës gjedhjeve.